Mirëmëngjes të gjithëve, ky është thjesht i parë informativ për ditën e sotme. Sot në orën 10 do të zhvillohet seanca e radhës së kuvendit, ndërsa jashtë opozita ka planifikuar të protestojë për të evituar përplasjet e mundshme mes protestuesve, deputetëve socialistë, ju është kërkuar të shkojnë më herët në parlament. Në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kryeministri Rama garantoi se nuk do të përsëriten të njëjtat skena tensionesh apo sulmesh ndaj deputetëve si ato të një jave më parë. Policia është gati për të menaxhuar protestën e sotme të opozitës, pasi ka marrë informacion se protestuesit janë pajisur me maska kundra gaz. Policia do të vendosë në veprim planin B, ujë me presion dhe të ngjyrosur për të identifikuar dhunuesit e institucionit. Lidhemi me kolegen Doriana Bezda, sepse masat ka nisur të aplikohen. Doriana, përshëndetje, mirëmëngjes. Ju ku ndodheni tani? Mirëmëngjes, Ola, Undodhem në krah të pedonales, aty ku ndryshe nga ditët e tjera, policia ka krijuar një gardh metalik për të bërë të pamundur që protestuesit të shkojnë në këtë anë ku është edhe hyrja e deputetëve. Duke nisur nga protesta e fundit ku u shënua një incident mes deputetëve dhe protestuesve, janë shtuar masat e policisë duke bërë të pamundur kalimin e protestuesve në këtë anë të pedonales dhe për të rritur kështu sigurinë e deputetëve. Përveç gardhit metalik, ai është i përforcuar edhe me punonjës të policisë së rendit dhe ato shqiponja. Përveç masave të kësaj ane të pedonales, edhe nga ana tjetër, nga ana e Ministrisë së Brendshme, ka forca policie, të cilët nuk lejojnë personat civil që të kalojnë nëse nuk janë të pajisur me mjete identifikimi. Pra në kuvendit për menaxhimin e protestës së kësaj të martë janë dislokuar gjithsej rreth 800 forca policore nga rendi, Shqiponja, FNSH dhe Garda e Republikës. Janë vendosur dhe snajperistë të RNA-s në gjitha godinat e larta përreth kuvendit. Po ashtu, gjithë ambienti përreth kuvendit është i monitoruar me kamera me rezolucion të lartë që do të bëjnë të mundur identifikimin e protestuesve që do të kryejnë akte dhune, nëse do të ketë të tilla. Po botet me ujë, ku janë të vendosura? Ashtu si që ishte parashikuar në planin e masave, botet me ujë janë vendosur pas godinës së kuvendit, tërko që ajo është plani B, si që thate dhe ju në kryet të heret, pasi fillimisht turma do të përpiqe që të shpërndahet nëse do të ketë incidente me gaz lotësjellës. Për të arsye gjithë punonjësit e rendit janë të pajisur me maska kundra gaz. Nëse kjo nuk do të funksionoj, pasi ka informacione policias edhe mes protestuesve, ka persona që janë të pajisur me maska të posaqme, me përruajti nga ky gaz, atëherë do të përdoret ujë me presion dhe nga botet të cilat ju përmendët më parë që janë të vendosur pas godinës së kuvendit. Se janë me ujë të ngjyrosur këtë herë? Se ujë është i ngjyrosur pra? Është në protokollin e policisë, Ola, që këto botet jenë të pajisur me ngjyrues me ngjyra të dallueshme si e verdhë dhe blu që të bëjnë të mundur identifikimin e të gjithë protestuesve të cilët do të kryejnë akte dhune. Pra, me ujë me presion do të qëllohen vetëm persona të cilët do të jenë të dhunshëm dhe duke qenë të ngjyrosur, policia do ta ketë më të lehtë identifikimin e tyre më pas shoqërimin në komisariat për balljen me ligjin. Ne shohim përmes pamjeve pjesën ballore, pra kryesore, hyrjen kryesore të parlamentit dhe atë sekondare, siç e kemi quajtur që në protestën e javës kaluar që i përket pjesës së pedonales. Po pjesa tjetër, andej nga galeria Doriana, a janë marrë të njëjtat masa nga ana e forcave të policisë? Mund të vinë dhe andej protestuesit, edhe prej andej. Për gjithë kuvendit ka prezencë të policisë, të si që e theksova policia e rendit, Shqiponja dhe FNSH është gjatë gjithë godinës së saj, por forcat më të shumëta të policisë janë në pjesën ku edhe pritet që të përshëndrohen protestuesit. Nga jo që ju shikoni, duke qënë se jeni në vëndjarje, ka protestues, ka nisur grumbullimi protestuesve? Ende nuk kam bëritur asnjë protestues përpara kuvendit ku pritet që të nisë edhe protesta, ndoshta nga që jemi gati një orë gjysmë më herët, nuk kanë bëritur ende grumbullimet e para. Po deputet, ministra, keni parë të hyjnë në parlament?
Deri në këtë moment e Ola janë futur vetëm mediat që do të ndjekin këtë seancë dhe mund të them se ka pasur një kontroll shumë të rregullt nga ana e Gardës Republikës, qoftë për makinat ashtu edhe për gazetarët. E qartë. Faleminderit atëherë për informacionet që përsodhët në studio. Ishte kolegja Doriana Bezat, me cilën do të kemi komunikime të drejt për drejta dhe ter pas tërshme gjatë gjithë ditës.